Çoçoli, do i kthehet për shembull mbrapsht ky 30% është paguar, janë lëvruar këto apo do të bëhet skema që nuk do të paguaj në muajt në vijim? Edhe një herë, të 9000 profesionistët e lirë, kategoritë të cilëve u korrigjuan, pra erdhi në mënyrë elektronike, online, korrigjimi i bërë nga vetë administratë e tatimore, ne kemi shpjeguar pse erdhen ato, si tu është këste mujore shumë të fryra, sepse vetë profesionistët e lirë vitin e kaluar nuk deklaroi asnjëri prej tyre, sepse edhe nuk e kërkon të ligjë, shpenzime të zbritshme. Tani që ligji i njeh që nga 1 janari, administrata tatimore i ndihmon duke, si thua, mos i detyruar të parapaguajnë diçka që më vonë do ju zbritet. Kaq është logjika e thjeshtë. Pra, u thot, nga le të themi 28.000, 29.000 sa janë profesionistët e lirë, këta 9.000, thot me fjalë të tjera administrata tatimore, un jam e bindur 1.000.000% që nuk kanë shpenzime të regjistruara të njohura gjatë këtij viti më shumë se sa 30% e të ardhurave të tyre. Dhe duke qenë se jam e bindur për këtë, nuk kam pse t'i detyroj të paguajnë tani sikur kanë zero shpenzime, siç ishte deklarata e të ardhurave e vitit të kaluar. Nuk e di nëse jemi të qartë me këtë që këta 9000 administrata tatimore thotë unë e vë dorën në zjarr, duke i njohur se natyrën e punës së tyre, që kur nuk arrin pragun e 30% nga të 1/3 të shpenzimeve në nivel të ardhurave që marrin gjatë një viti. Kjo është ndihma reale që kanë sjell. Kuptohet që në mes, dashur Nertil, janë shumë kategori të tjera që edhe mund të rezultojnë, dhe me siguri do të rezultojnë në gjykimin tim, që nuk do arrin dot ta mbushin këtë 30%, pra të bëjnë 31 e më shumë në nivel të shpenzimeve në raport me të ardhurat që do të deklarojnë gjatë këtij viti. Me gjithatë, administrata tatimore nuk është e sigurt, sepse natyra e shpenzimeve të tyre është pak më e lartë se këtyre 9000 profesionistëve të lirë që janë njoftuar. Pra, u ka ardhur në mënyrë elektronike korrigimi. E kuptoj. Në skemë